Me datën 26 djetor 2012 në Tiranë në Teatrin Metropol u mbajt edicioni i 8 i Albania Fashion Kids, hapa në Pasarel 2013. Në këtë spektakël morën pjesë fëmijë nga Shqipëria, diaspora dhe Kosova. 5 vajza bukuroshe nga Prishtina, Drenasi, Suharika dhe Prizreni përfaqësuan Kosovën në këtë spektakël. Të gjitha dolën shumë mirë, por dy u veçuan. Plakarta Qori nga Drenasi dhe Vesa Berisha nga Suharika. Pjesëmarrëset e tjera ishin Altrina Kryeziu nga Prishtina, Arbnora Rexhepi nga Prishtina dhe Enkela Hoxha, vajza nga Prizreni. Këto vajza ishin përgatitur nga Sidrita Sadikaj nën kujdesin e fotografit Hami Hamzaj. Të dy ndiqnin dhe u dëzonin në çdo sekondë. Producentja e këtij spektakli, Mimi, në çdo moment i përgëzonte dhe i falenderonte fëmijët duke u thënë suksese. Jemi krenar me pjesëmarrjen tuaj në këtë edicion. Ju mirëpresim në edicionet e tjera.